Para ditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulzim Basha, ka qenë në Durrës ku ka zhvilluar një takim me kryesinë e shoqatës Durrësi Autokton. Qatë bashkëbisedimit është vënë theksi se disa nga problematikat të cilat përballen qytetarët durrësak, si projekti Valera, mungesa e parqeve të gjelbëruar, kthimi i pronave të zotut. Po kështu është folur edhe për invalidët, pasi ka dëgjuar nga përfaqësuesit e shoqatës Durrësi Autokton këto problematika, kryedemokrati Basha është shprehur se pas 25 prillit do të ketë mbështetje të plotë për secilën nga këto çështje, duke deklaruar se gjatë këtyre 8 viteve gjithçka është qëndruar në duart e një grushti njerëzish. Pasi ka grabitur dhe ka lejuar grabitjen masive të pasurive të shoqatave, tani është momenti që të bëjmë